Të nderuar drejtuese seancës, të nderuar deputet, të nderuar kolegë ministra, debati sotëm është një debat që për të thënë të drejtën, ndoshta arsyeja për cilën është kërkuar nuk bën asnjë sens, pasi kërkohet sqarime pse ERE vendosi të miratoj kërkesën e qeverisë shqiptare për të mos aplikuar taksë fashën 800 kilovatorë. Por, si debat për energjinë është një debat i mirëpritur, pasi nëse ka diçka që qeveria shqiptare krenohet, është pa dyshim mënyra se si po menaxhojmë një krizë botërore, që nuk e mohon dot as kush, as në këtë sal, as jashtë kësaj sale, dhe si kemi mbrojtur duke nisur nga shtatori 2021, kur kriza trokiti në dyert e Europës, pasi ka nisur para 13 muajsh, dhe është majisur pa dyshim në shkurt të vitit 2022 me nisjen edhe të agresionit rus ndaj Ukrainës, dhe se si në këto 13 muaj qeveria shqiptare e ka menaxhuar këtë krizë, pa që duar në asnjë moment. Kështu që realisht arsyeja e thritjes të këtij debati mund të jetë shumë e çuditshme, se si opozita që zakonisht duhet jetë aty për të mbrojtur interesat e njerëzve, të popullit, është shumë e shqetësuar pse qeveria shqiptare nuk aplikon fashën 800 kilovatorë, në ndërkohë që le të flasim tashmë për energjinë. Energjia në Republikën e Shqipërisë, pavarësisht se çfarë thoni ju kur dilni në përbanaqe dhe tregoni për bujarinë e Zotit që ka shi, që ka hidrocentrale e tjerë e tjerë, në këtë vend prodhohet vetëm 70% e energjisë që kërkon tregu. Nga hidrocentralet do të prodhohet sa më shumë, për të thënë drejtën, por kjo opozita e rublave, vendosi që të marri 4 nga hidrocentralet e ndërtuara nga shteti shqiptar dhe t'i privatizoi me një proces famkesh, thjesht në shkëmbim të TVSH-s. Dhe flasim për 4 hidrocentralet të rëndësishme, që është ai i Shkopetit, i Ulzës dhe dy Bistricat. Dhe nëse flisni me inxhinierët hidro, do t'ju thonë që dy Bistricat nuk i konsiderojnë as hidrocentrale, por termocentrale, në një mënyrë metaforike, për të thënë që janë hidrocentrale që vazhdojnë dhe prodhojnë edhe në muajt më të nxehtë të verës, pasi burimi i tyre vjen nga syri i kaltër dhe është një burim konstant. Kështu që kjo opozitë e shqetësuar sot për energjinë duhet para së gjithash të dilte një herë, thjesht për etik, dhe të shpjegonte se si u coptua i gjithë sistemi elektroenergjetik shqiptar. Se si u vendos që të shkëputej nga zinxhiri i mirë studiuar i prodhimit 4 hidrocentrale shumë të rëndësishme. Dhe sot, nga ato hidrocentrale, përfitojnë kompani private duke e shitur megavatorin 500 euro në tregun e lirë. Kjo është e vërteta dhe ky është realiteti. Kështu që detyrimisht për ne, sot na duhet që të dalim në importe dhe të plotësojmë kërkesën e tregut. Për më tepër, Shqipëria po përballet dhe me një situatë thatësire, duke pasur parasysh që vitin e kaluar është prodhuar në total 4.29 teravat. Ndërkohë, sot në muajin e 10 kemi arritur me rreshjet që ka pasur ky vit të prodhojmë vetëm 2.7 teravat. Sa do që do të prodhohet në 2 muajt e ardhshëm, pra nëntor dhjetor, nuk do të arrim as nivelin e vitit të kaluar të prodhimit të kesh, pra 4.29 teravat. Kemi krizën energjetike në treg, ku në 30 gusht arriti të shitej megavatori me 1.020 euro, dhe ndërko kemi dhe thatësirën që nuk e di. Ju që mendoni që Zoti ka qenë bujar me Shqipërinë dhe i ka dhënë hidrocentralet, shikoni të bjerë shi. Të gjitha këto së bashku e kanë komplikuar shumë më shumë situatën. Shumë më shumë situatën edhe do ta vazhdojnë, ta komplikojnë në ditët në vazhdim.
çfarë asaj që juve ju shqetëson më shumë. Jo të gjithë familjarët konsumojnë njësoj energji elektrike, pasi varet padyshim nga masia e shtëpis, nga numri i personave që përbëhet një familje, por duhet thënë se vetëm 4% e abonentëve harxojnë rreth 19% të energjisë së lëvruar gjatë vitit. Kjo do të thotë se disa familje të cilat jetojnë, pra si shtam, në banesa më të mëdha, ka numër më të madh antarësh të familjes, konsumojnë shumë shumë energji se pjesa dërmuese e konsumatorve shqiptar, pra 96% e tyre. Për këtë kategori, shteti nuk ka mundësi të kujdeset. Pra, në rast se shtëpit disa kaqe, konsumojnë energji për ndriçimin e kopshteve, për pishinën, apo për arsye të tjera, për qillera e tjerë, që është në të drejtë të çdo qytetari nëse e ka këtë mundësi që ta konsumoj, shteti nuk mund të ofroj mbulrojën sociale që ka ofruar për mbi 1 milion abonent. Dhe kjo është mëse e kuptushme. Për këtë arsye, ne morëm dhe analizuam me përpikmëri të gjithë situatën, konsumin gjatë gjithë vitit dhe sigurisht analizuam dhe konsumin familjar në bazë të pajisjeve, të cilën e bën publik. E bën publik se si konsumohet energjia në një familje. Kush janë ato pajisje, apo kush janë ato aktivitete që e rëndojnë më shumë faturën gjatë muajt, duke e bërë këtë transparente publike dhe të ditur për të gjithë. Më pas, pas një analize dhe pasi u bazuam në metodologjin e çmimit që vjen nga prodhimi i keshit, nga prodhimi i hidrocentraleve të vogla, gjithashtu nga shuma e shpenzuar për importet gjatë vitit 2022, u vendos edhe çmimi i cili do t'i përkiste çdo kilovatori mbi 800 kilovator konsum për familjar. Nuk duhet harrojmë edhe njëherë, që nuk ka pasur asnjë ndryshim çmimi në Republikën e Shqipërisë për sa i përket bizneseve të vogla dhe familjarëve. Në ndërkohë që dhe bizneset e lidhura në tensionin e mesëm, të cilat kemi pasur detyrim që t'i nxjerrim në treg të lirë në janar 2022, pas një marrëveshje dhe konsulte shumë të gjerë publike me ta, arritëm në rezultatin që duhet të qëndronin nën kujdesin për shpërndarjen e energjisë elektrike nga kesh dhe u aplikua një tarifë e cila për më shumë ka të reflektuar kostot e transmetimit që është vetëm 18.5 lek ndryshe nga me çfarë po përballet sot tregu i lirë. Atëherë, si rjedhoi e të gjithë këtij kompleksiteti, u vendos që të aplikoj fasha dhe gjithë kjo analizë u bë gjatë muajit shtator. Megjithatë, gjatë muajit shtator patëm disa ndryshime të rëndësishme. Nisëm fushatën e sensibilizimit për uljen e konsumit, një fushatë që nuk e kam kuptuar kur për t'ju thënë të drejtën, dhe askush i cili vendos logjikën nuk arrin të kuptoj pse është sulmuar kaq shumë nga opozita. Pra, ndërkohë që qeveria bën thirrje, institucionet bëjnë thirrje për uljen e konsumit, e cila është një nga tre shtyllat për zgjidhjen e krizës edhe të politikave të bashkimit evropian, ajo që ndodhë kemi parë opozitën në një hilaritet të plot, duke u marë me çdo detaj në mënyrë të padrejt për të krijuar një mjegull, ndërkohë që ne bëjmë një fushatë sensibilizuese. Çelësi i suksesit për të përballuar këtë krizë është kursimi. Dhe këtë ju vazhdoni ta vini në loj, ju vazhdoni të talleni dhe ju vazhdoni të dizinformoni njerëzit. Gjë që na bën të mendojmë që duhet keni një arsye shumë të fortë, që sot të minoni një nga aktivitetet më të rëndësishme, kursimin e energjisë dhe të jeni të investuar, që të gjithë, për
të ndaluar këtë proces që qytetarët kanë reaguar shumë mirë, pasi nga data 1 deri në 13 tetor kemi 4% më pak konsum, dhe nga data 1 deri në 17 tetor kemi 5% më pak konsum krahasuar me një vit përpara. Dhe kjo nuk vjen as nga temperaturat, se nuk ndryshon tetori për të pasur 5% konsum më pak, se temperaturat kanë qenë të njëjta një vit më parë, por vin nga sjellja e qytetarëve, të cilët juve i nxisni që të mos i marrin parasysh masat e kursimit. Arsyet i dini ju. E gjithë Europa ka një strategji kursimi. Vetëm ju jeni kundër politikës europiane. Opozita e rublave. Ju jeni duke i bërë thirrje njerëzve që të mos kursejnë, që të mos dëgjojnë se çfarë thot ministria, mos dëgjojnë çfarë thot kryeministri, të mos dëgjojnë se çfarë thot ky dhe çfarë thot ai, ndërkohë që ne po themi kurseni energji, fikeni dritën, mbylleni derën e frigoriferit, kjo është e tmeshme për ju. Kjo për ju quhet arrogancë e qeverisë që po kërkon t'i thot njerëzve të kursejnë. Ne e kemi nisur kursimin nga vetja jonë. Ne kemi nxjerrë një akt normativ ku detyrohen të gjitha institucionet shtetërore të kursejnë energji. Dhe i kemi vënë një target këtyre institucioneve shtetërore për të kursyer 15% më pak në konsum, krahasuar me faturën e një viti më parë. Kemi emëruar një administrator energjie në çdo institucion, i cili është pjesë e stafit, sepse do dalin në njëri këtu tani të na thotë që keni marrë punonjës të ri, jo nuk kemi marrë. Është pjesë e stafit dhe ka marrë një detyrë të re që të kursej energjinë. Dhe në rast se nuk do të arrijet targeti, drejtuesi institucionit, titullari do të marrë dhe gjobë. Ne e kemi nisur kursimin nga vetja jonë, ndërkohë që qytetarët nuk po i detyrojmë, por po i sensibilizojmë. Kjo është koha për solidaritet, kjo nuk është koha për të tallur. As me energjin, as me kursimin, edhe as me politikat e bashkimit e Europian, që si duket juve nuk ju pëlqejnë, por neve na vinë për 7 politikat e bashkimit e Europian. Kështu që fakti që krahasuar me tetorin e vitit kaluar, në 17 tetor, konsumatorët shqiptar kanë konsumuar 5% më pak, është diçka për të përshëndetur dhe na jep shpresë që do të vazhdojmë kursejmë dhe më shumë për të përballuar këtë krizë. Duke parë në datën 30 shtator, që kishim 3 evente moti, të cilat përmirësuan me 2 metra lishenin e Fierzës, sigurisht pati përmirësim edhe në Koman dhe në Vau të Dejës, dhe duke pasur të gjitha të dhënat se konsumi ul, qeveria shqiptare mori vendimin që mos ta aplikonte fashën 800 kWh as për muajin tetor. Dhe për këtë arsye i dërguam erës kërkesën që kjo fashë të pezullohej. Tani keni kërkuar sqarime nga kryetari i erës. I thoni ati pse pezulloi fashën, se ka bërë gabimin më të madh, ka shkelur ligjin. Ere ka një detyrë e cila ka të bëj me analizën e çmimit, ka të bëj me aprovimin e çmimit, por Ere as nuk ka detyrën, as nuk ka tagrin dhe për më tepër nuk merr dot vendime për paketa sociale. Nëse Edi Rama, nëse qeveria shqiptare vendos që të mbroj konsumatorin, qytetarin, biznesin e vogël, edhe për muajin tetor, çfarë jeni duke thënë? Duhet të dali Erë dhe thotë, jo, nuk do ta mbrosh qytetarin, është e ndaluar, këtë po i thoni Erë sot, cilin ligj ka shkelur Erë? Erë miraton çmimet, fashat, propozimet, në teknikalitet të plot, nëse qeveria shqiptare bën llogarit dhe për shkak të përmirësimit të kushteve hidrike në Kaskad, për shkak të uljes së konsumit dhe për shkak të angazhimit publik që ka marrë prej shtatorit 2021, vendos që të mbroj prap qytetarin, ju jeni kundra, nuk dëshironi që të mbrohen shqiptarët, ju me zi po prisni që të aplikoj fasha 800 kWh, që të keni ndonjë arsye për të thritur protesta, protestat thritini me kapitalin tuaj politik, dhe jo me fashat 800 kWh. Sepse fashat nuk janë aty për t'ju krijuar ju kushtet politike për protesta,
Fashat janë aty në rast se do të duhet. E keni dëgjuar presidenten e Bashkimit Evropian se çfarë tha pardje? Foli për masat që do të merren. Foli edhe për faktin që në rast se Europa do të përballet me mungesën e sasive të energjisë elektrike dhe të gazit, do duhet që të gjithë së bashku të bim dakord për ndërprerje. Po flet Brukseli për ndërprerje energjie. Që ju i kuptoni më mirë se gjithë se ju keni qenë mjeshtrat e ndërprerjeve. Në kohën tuaj ne kishim më shumë orë errësirë se sa drita. Në 2006, në 2007, në 2008 ishte e çuditshme të kishte drita Helidon. Do me thënë, duhet të shpikje metoda dhe mënyra për të ndryshuar në shtëpi. Kështu që kur sot Bashkimi Evropian flet për masa, kur qeveria shqiptare ka 13 muaj që subvencionon fuqishëm sektorin e energjisë për t'i ofruar mburoj sociale të gjitha familjeve pa përjashtim. Dhe kur qeverisë shqiptare i duhet pa tjetër të aplikoj dhe fasha, por vetëm këto kur të jenë të domosdoshme dhe jo sepse keni shef ju, duhet kuptoni që kjo është gjë më e mirë për t'u bërë për shqiptarët. Kjo është ajo që duhet të binim të gjithë dakord bashkë, sepse është moment solidariteti dhe nuk është momenti për të përfituar nga krizat për të bërë kapital politik. Ne e kuptojmë shumë mirë situatën tuaj, e kemi të qartë që ju duhen instrumenta për bashkim, për bashkëpunim, etj., por nuk është kriza energjetike instrumenti që ju duhet përdorni. Ju duhet keni parasysh që kjo qeveri ka nisur punën sepse ju dëgjoj kur flisni në përbanajshe dhe tregoni që çka bër kjo qeveri, nuk e di çfarë bët ju përveç se morët dhe dhatë për privatizim ato që kishin bër më përpara qeveritë e tjera. Çfarë bët ju deri në 2013 përveç se shkatruat gjithë sistemin. Ju e morët sistemin, e bët copash, i morët hidrocentralet që ekzistonin, i privatizuat në shkëmbim të TVSH-s për shefet tuaja dhe nuk bët asgjë për sistemin energjetik. Ndërkohë, sot Shqipëria ka nisur projektet, dhe këto nuk janë nga ato muhabetet e ëndrave tua në sirtar, të asnjërit prej jush. Këto janë projekte që ka nisur tashmë dhe ka nisur me partner të fuqishëm. Shqipëria ka nisur Skavicën, të dashur deputet. Hidrocentralin e Skavicës që dikur ai që thot haroje, është pikërisht personi që nga kjo foltore ka bërë fjalime pa fund se si Skavica ishte ëndra e shqiptarëve, po tani nuk është më ëndra e shqiptarëve, sepse s'është ai që do ta realizoj. Skavica është vepra më e rëndësishme i drikën Republikën e Shqipërisë, pasi krijon rezervën natyrore që i duhet këtij vendi. Skavica është në vitin e dytë të projektit, tashmë është përfunduar projekti gjeologjik, studimi fizibilitetit, ka mbaruar studimi i përgjegjësisë sociale dhe studimi mjedisor. Skavica është në fazën e negocimit për financimin dhe 9 muaj nga sot, Skavica do të filloj punimet në teren. Ne kemi bërë atë që ju harxuat parat, e latë kredin që sot e kësaj dite paguat dhe nuk arritit të ndizej kur, që është termocentrali i Vlorës. Ju në CV-n tuaj keni vetëm tmerre. Hidrocentralet privatizuara për të vëshën, termocentralet të ndërtuara që nuk undezën kur, sepse kishit bërë një gabim ashtu në përllogaritje, të cilat, ne po, jo vetëm po i ndreshim sot, por nga një termocentral të cilin duhet andezim, dhe jo me 100 megavator, si që kishit parashikuar ju, por me 350 megavator, ne e kemi këthyër në projektin më të madh të Ballkanit, projektin e integruar të gazit të lëngshëm amerikan. Me ndërtimin e portit të lundrushëm të Vlorës, ku do të vinë të gjitha anijet që do të sjellin gazin e lëngshëm amerikan në Ballkan për të zëvendësuar gazin rus, por kjo juve nuk ju pëlqen, sepse ju jeni financuar nga gazi rus dhe e di që u shqetson, por taksirat e keni, do të aduroni tani që Shqipëria do të shpërndaj gazin amerikan nga porti i lundrushëm i Vlorës.
Në ndërkohë, Shqipëria do të bëjë dhe një hap tjetër. Shqipëria do të ndërtoj pjesën e parë të një nga projekteve më të rëndësishme për sigurinë energjetike. Do të ndërtoj pjesën e parë të gaz sjellësit Adriatico-Jonian, dhe janë 33 km të cilat do të lidhin portin e lundrushëm të Vlorës me daljen, me pikën e daljes të tapit në Fjerë. Me një tub 24 inç, i cili funksionon në të dy drejtimet, edhe për të çuar gazin e lëngshëm amerikan në tubin e tapit dhe për të marrë në të ardhmen kur tapi të plotësoj të gjitha volumet e parashikuara kontraktuale për të marrë gazin e tapit dhe për ta përcjellë në Shqipëri. Ky është një projekt me cilin krenohemi, jo vetëm ne, po krenohen edhe partnerët tanë amerikanë. Ky është një projekt që ka angazhuar dy ka kompanit më të mëdha amerikane, Exxon Mobil dhe Accelerate Energy. Por, për më tepër, gjatë rrugës na janë bashkuar Ena Gazi, kompania më e fuqishme e gazit nga Spanja, Overgazi Bulgar, na është bashkuar Total Energy nga Franca dhe shumë kompani të tjera të cilat as nuk e imagjinonin gjatë qeverisjes tuaj të shkelin në Shqipëri, sepse para se të kalonin derën e Rinasit, ju i fusnit duart në përxhepa. Ky është ndryshimi jon me ju. Ky është çfarë po bëjmë ne në energji dhe çfarë keni bërë ju. Kemi nisur ndërtimin e parkut më të madh fotovoltaik me çmimin më të rëndësishëm në treg, më të ultin. Kemi nisur ndërtimin e parkut në Karavasta me kompaninë franceze Voltalia, ku megavatori do të jetë vetëm 24 euro në krahasim me 1.020 euro që shitej gjatë verës kaluar megavatori. Shqipëria synon në vitin 2030 të rrisë kapacitetet e saj me 4 tera vat. Dhe të kthehet, ashtu si që e premtonit, por që ne realizojmë, se kjo është dhe tyra jonë, të realizojmë gjithë shka nga ato që themi, edhe ato që keni thënë ju madje, e kemi këtë detyrë, ne do të arrim në 2030-ën që këtë vënd të bëjmë një eksportues neto, ndryshe nga një importues neto që është sot. Ky është ndryshimi mes nesh dhe jush. Faleminderit.